Një radhën e pakur tesa e 4 me titull Maria në Kur'an, ku do ta ligjeron Magjistër Vajli, që është teolog dhe profesor në Institutin Al-Mahdi në Birmingham të Anglisë. E ftojmë tam lakjonë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب العلم أجمعين. Before I begin, if I can ask all of us to just take 1 minute silence to just pray for love, peace in the world, to remember our brothers and sisters in Ukraine who are suffering at the moment, and also to pray for all of us alive today in the world, and for those who have passed away, and for those who are yet to come. So for the Muslims, we can recite a Fatiha. For the Christian brothers and sisters here, moment silence. Për vëllezërit tonë të cilët vëllezërit që punojnë në Ukrainë, gjithashtu edhe të recitojmë një fatva, ose më kushta të shkojmë një minut të thjeshtë apo si e thënë. Dhe gjithashtu të përfitojmë ata të cilët kanë shkuar dhe ata që të Before I begin I just want to say thank you once again to all of you for coming and for giving me the opportunity to speak. And especially to Sister Iqbal for all of her hard work and for accommodating me and Hashim as well. Thank you very much. The title of the presentation today is Bow with Those Who Bow. Titulli I prezantimit është Bow with Those Who Bow, me ata që ulën. Kjo është and the reason why I've chosen it is actually based on a Quranic verse. Arsyeja që më zgjedh është se kjo është një verset, është një ajet kuranor. And we will go through and you will see the connection later on. Pastaj do ta shohim lidhjen rreth kësaj ajeti me mësime tjera. As you can all tell from the language, it's actually a command. It's a guidance. And in the Quran, this is actually something that was said to Bibi Maryam, to Lady Mary. This was one of the commands given to her according to the Quran. And it's very strange. Bow with those who bow. Yeah? Okay, I'll tell you why it's strange later on. Okay. Next slide, please. Yeah. Okay, right here. Now I know a lot has been said already about how many times in the Quran Mary has been mentioned. But just to very quickly go through it. The English translation of Mary, or the Greek for Mary, is Mary. In Arabic, it is Maryam. Përkthimi në anglisht për Maryam është Mary, në arabisht është Maryam. The word Maryam is used in the Quran 34 times. Kjo fjalë është përdorur në Kur'an 34. Usually, majority of them are used for Hazrat Isa, for Jesus. Shumica këtyre përmendjeve janë për Isa,
23 times, so for example, they will say Isa bin Maryam. Pra 23 herë aty thot Isa I biri I Maryamës. Isa son of Maryam. Ose Isa djali I And for example, Al-Masih. Al-Masih Isa ibn Maryam. Ose Mesiu Isa I biri I Maryamës. But 11 times the Quran is only for her. Por 11 herë është vetëm për Maryamën, pra. 11 herë vetëm për të. So Maryam is only used for Mary 11 times, referring to herself. Pra, kur referohet vetëm Maryamës, është 11 herë përmendur. Ndërsa kur referohet edhe përmes Maryamës, Isës ai është 23 herë. 7 times the word Mary is used in the Quran referring to her story. Something about her story. 7 herë kur ju referohet Maryamës, lidhet pra me tregimet, tregimet rreth Maryamës. One time it is in a conversation. There is a conversation in the Quran between her and Prophet Zechariah. Një herë është rasti I një bisede mes saj dhe profetit Zekaria. And 3 times there is a conversation, direct conversation between God through Jibreel to Maryam. Ndërsa 3 herë është biseda në mes saj dhe të Zotit përmes Jibreel. So we know already that one of the major prophets, he's being referred to by the mother. And Maryam, the amount of times that Maryam is mentioned in the Quran tells us that she's something very, very special. Very, very special. Pra vetë fakti që përmendet kaq shumë herë në Kur'an tregon për veçantinë e saj, domethënë që ka vlerën që ka Maryam. Është përmend afër profetit, pastaj për këtë arsye ka një veçori. Okay. Mohsin, next slide, please. Thank you. Okay, so now we focus on the 3 verses in the Quran. Ne fokusohemi 3 versete ajete kuranore, where God is speaking to Maryam directly through Jibreel. Kur Zoti ka I flet Maryamës, The first dhe one, përshlet përmes Jibreel. the first one is, they're all there by the way, so you can read it all. Pra kjo është ajeti I parë, kur engjëjt thanë o Maryam, vërtet Allah të ka zgjedhur ty dhe të ka pastruar ty dhe të ka zgjedhur të mbi gratë e botës. Kjo është ajeti I parë. Okay, Ka që përmendet so the first one, the first one. the first one when you translate it. Yes, I translate. Okay, so and when the angel said, O Maryam, surely Allah has chosen you and purified you and chosen you above the women of the world. Pra kjo është përktimi, ajo që do të them. Okay, so the women of the world. Now this verse, the first one, is showing the unique status of Maryam, number 1. Pra kjo verset tregon unikën e veçantinë e domethënë për lidhje me Maryam. Also, the other thing that's very interesting about this verse is it says that God purified you. Një tjetër që është me rëndësi në këtë ajet është se Zoti pra e ka pastruar, thotë Zoti e ka pastruar ty. Now, prior to this verse, or prior to God having this conversation with her, she was purifying herself. Pra, para se Zoti ta thotë këtë ajet, pra ajo ishte duke veç e pastruar veten, po pra me këtë ajet është pastruar nga Allah plotësisht. But afterwards, God says to her, no, actually I purified you. Pra, pastaj Zoti e vërteton se unë faktikisht po të pastroj ty. Something for us to think about. We have to think about this. Diçka që duhet të mendojmë ne. Okay, the next verse. Tjetri ajet është ky. You want to translate first? Yes. Oh, that's it. Please. O Maryam, Allahu e nështruar ndaj Zotit tënd dhe përkullu ati me ata që përkullen. Përkullu pra Zotit me ata që përkullen. Okay, so the English, O Maryam, be submissive to your Lord, submit to your Lord, and prostrate, do sajda, and do ruku, bow down with those who bow with those who bow. And this is a guidance to Mary. Okay, so guidance. Direct. Një uzim për Maryamën nga Zoti, pra që I thotë se përkullu me ata që përkullen Zotin.
Okay, and the next verse, Ajeti tjetër është kur engjëjt thanë, o Maryam, vërtet Allahu të jep ty lajme të mira prej fjalës së tij. Prej fjalës së tij, emri i cilit do të jetë Mesia, Isa, i biri i Maryamës, i cili është i dalluar në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe i cili është një i afërt i Zotit. okay, so when the angel said, O Maryam, surely Allah gives you good news with a word from him, of one whose name is the Messiah, Isa, son of Maryam, in this world and the hereafter, and of those who are made near to Allah. Now this is a prediction, so she's now receiving a prophecy. Pra kjo është një predikim, tash ajo po ka profesi, shpallje, si lloj shpallje. Okay, now in Muslim scholarship, okay, in Muslim scholarship, in Muslim scholarship we have many debates. Kemi shumë debate. For example, we debate about what is the concept of prophethood. Pra kemi shumë debate në lidhje me profeci. Si është ajo? What is a prophet? What is a messenger? Çka është profet, çka është messenger? Nabi. Okay, Rasul Nabi. Rasul and Nabi, pra ka janë dy terme. Profet dhe i dërguar. Now, according to a contemporary Ayatollah in Iran, his name is Ayatollah Jafar Subhani. Sipas Ayatollah këtij zotërit, pra, kjo është një studius I Kosovës. He has made a comment. You see, generally, the concept of prophethood, Nabi, okay, is this. The concept of prophethood, is this. Okay. Anyone who receives revelation or instruction from Allah. Any communication from Allah directly. This is a prophet. And Rasul, so same thing. Anyone who has communication from Allah, but the only difference is Rasul has to go out and say. Has to go out and say. Jafar Subhani says this is the definition. This is the definition we have in Muslim world. In Muslim world. This means he made comment. He said this means Maryam is prophet. Maryam is prophet. Yes. So according to traditional definition, Maryam is also a Nabi. And I mentioned Jafar Subhani, so you can go and check it out. Okay, so and we are now going to focus on the second verse. Okay, Now, so this verse is in Surah 3, Surah Al Imran. And the verse number is 43. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Maryamu, Iknuti li Rabbik, wasjudi warka'i ma'al raki. O Mary, be submissive to your Lord and prostrate and bow down with those who bow. Okay, o Maryam, do e nështruar ndaj Zotit tënd me ata të cilët I përkulen pra me ata të cilët I përkulen.
when I was preparing for this lecture about 2-3 days ago, I started to go through the Quran with every single verse that mentions Maryam. Fillova të shkoj lidhje me çdo ajet kuranor që përmendet lidhje me Maryamën. And I found this verse very strange to me. Dhe ky ajet më duk shumë i çuditshëm. A few things very interesting. Dhe disa gjëra shumë interesante lidhje me këtë ajet. The first thing is the word iknati. If you have a look there, iknati. Ya Maryam iknati. This is very strange. Fjala e parë që më duket shumë e çuditshme është fjala submissive. Yes, it has many meanings. It has many meanings. One, yes. Ka shumë kuptime. Submissive në shtrues i bindur edhe humble i përulur. So, iknati is from qanata. Kjo fjalë iknati vjen prej qanata. The Arabic word qanata. Ajet kuranor qanata. And this means to be obedient. Pra kjo ka kuptimin me qenë i bindur. From dictionary, this means to be obedient or to be submissive. Okay, submit. Pra nëse e shqyqojmë nga fjalori, kjo ka kuptimin me qenë i bindur, ose me qenë nështrues, or it means to be humble. Ose me qenë përullis. Okay. Now we will go through exactly what this means and try to get some meaning. Okay. Pra rast do mundohemi tani të kapim kuptimin e saj, se çfarë do të thotë kjo konkretisht. But the second very strange thing was the last part. Është pjesa e fundit. Warqa'i ma'al raqi'in, which means bow to those who bow. Bow down with those who bow. Bow with those who bow. Me ata të cilët përpullen. Kjo pjesë është e çuditshme. And I think this so exemplifies interfaith. Kjo shpjegon pra çështjen e lidhjes me fetar. That we are doing here today. Because we are all together, we are bowing with we are all bowers. Christian, Muslim, Jewish, we all bow. So, this verse is saying, you are Muslim, you are Christian, you are Jew, but you are also all bow. That's what you are saying. You are different, but you are saying. Jeni ndryshe, jeni i përsëri njëjtë për shkak që të gjithë i përpuleni Zotin, ama parasysh se cilës fe i takon. You are different, but you are same. Jeni ndryshe por të njëjtë. Okay. So this is the two things I want to talk about. Pra këto janë dy gjëra të cilat unë dua të bisedoj. Okay, next slide, please. Yeah. No, this one sounds good. Okay. When we look at the word qanata in Arabic, the meaning that we have three meanings. And each one has slightly different meaning. And I think qanata, it has mixture of all three. Okay, so the first meaning that we have is submission. Submission or submit. For example, when a soldier makes the other enemy submit, you know, I surrender. Për shembull, kur një ushtar e detyron një ushtar tjetër që të dështohet, të dorëzohet. I surrender. Dorëzohen. Now, the question is, submission of what to what? Submission of what to what? Pyetja këtu është nështrimi kujt ndaj kujt. This is actually referring to submission of one's will. Pra këtu ju referohet nështrimit të vullnetit të dikujt to Allah, so only Allah's will. Pra vetëm Zotit më nështrim. So you have no will. You have to make sure that you have no will. Pra ti duhesh të sigurosh veten që nuk i Okay. So one has to really look at the relationship, okay, between Allah's will, God's will, and my will. Pra ne do të shëshojmë në mes të asaj që është dëshira e Zotit dhe dëshira jonë personale. Obedience
Obedience has meaning of following somebody. Bindja ose nështrëshmëria ka kuptimin me shku dikujt pas. There is a hierarchy. So there is somebody who is superior and somebody who is inferior. Pra këtu ka një hierarki, pra është dikush që është ma superior, ma interior dhe dikush që është ma inferior ose ma poshtë, ka pozitën më të. And the inferior person, he makes intention, he makes will. Këta të cilët janë ma inferior, pra këta e kanë një qëllim. Now, I don't think qanata has the meaning of obedience. Okay, it's not obedience. Unë nuk mendoj pra këto që qanata ka kuptimin e bindjes. Okay, so and the reason why is because submission. As Muslims we believe there's only Allah's will. Everything is following Allah's will. Arsyeja është sepse ne si musliman pra besojmë se çdo gjë ndodh me dëshirën e Zotit. Our job as human beings is to just recognize Allah's will everywhere. Puna jon pra si njerëz si qenie njerëzore është ta njohim dëshirën e Zotit. Now, before you can submit, okay, so this verse says, Ya Maryamu, iknati, submit. Para se të nështrosh, pra si shtë këtu në ajet, oj Maryam, nështroju. Okay. This means before you can submit, you have to know first. You have to have knowledge. Pra para se të nështrosh, ju dështë të kesh një uri për Zotin. Okay, so njohësh atë, pastaj before you submit, you have to have knowledge. Para se të nështrosh, pa duhet të kesh një uri. Before you submit to Allah, you have to have knowledge of Allah. Para se të nështrosh Zotit, duhet të kesh një uri për Zotin, ta njohësh Zotin. So this means that we have to, before we can submit, we have to try to find Allah, seek and strive. Pra këtë të thotë se ne para se të nështrojmë atë, duhet ta kërkojmë atë, ta kërkojmë dhe ta njohim atë. And we have to really know very intimately. We have to know extremely well. Pra dhe duhet ta njohim njëtin, është fjala duhet ta njohim si krijesë, duhet ta njohim Kryusin shumë mirë. Okay, so that's the point we want to make about this one. Okay, next one is humility. Pra, pika tjetër is humility. Është modestia. Humility ose rulësia. Now humility is always with regard to oneself. Pra, the person is always humble. Me vetën, se sa jeti modest. It means that before we can become humble, we have to know ourselves. Pra, para se të jemi ne modest, ne duhet ta njohim vetën. Okay? That means we have to look at, for example, all of our relationships we have. Every relationship. Kjo do të thotë se ne duhet të shohim të gjitha lidhjet që i kemi. Our reactions and responses to those relationships. Si janë përgjigjet tona dhe reagimet tona në këto lidhje. Seeing, for example, anger, okay, pride, takabbur. Krenaria, inati, këto si reagojmë këto. Jealousy, Gelozia, envy, inati. Okay, all of these things, okay, is included here. Të gjitha këto gjëra janë të përfshira këtu. Before we become humble, we have to look at all of these things. Para se të jesh i nësht. And one has to look at, for example, relationship between myself and the world. Pra ti duhet ta shohësh lidhjen mes të vetes dhe botës, që të them. And between myself and Allah. Dhe vetes dhe Zotit. And between Allah and the world. Dhe Zotit me botën. This is what hikmati means. Hikmati means all this. Kjo do të thotë kjo është kuptimi i hikmati. According to me, only. Sipas me ne. Kuptoj. Okay, so hikmati has a lot of meaning. It assumes, okay, it assumes a lot. Pra, hikmati ka shumë kuptime dhe mund të përfshijmë shumë kuptime. It's not as simple, we read these things, but we don't focus. Pra, nuk është aq e thjeshtë, sepse ne nganjëherë lexojmë këto ajete dhe këto fjalë veçanërisht edhe i kemi pas çështë thjesht, po duhet të fokusojmë më shumë se çka është në të njëjtën. And this is true of all religious texts. Dhe kjo është vërtet në gjitha tekstet fetare. Not just Quran, but even Bible, Injil, even the Hindu scriptures. Pra, jo vetëm në Kur'an, po në gjitha tekstet e shenjta që konsiderohen besimtarëve të ndryshëm. So, one thing that we have to sort of get from this is that we have to really try. Quran is not just for reading. Pra, një gjë që duhet ta kuptojmë edhe ta zgjedhim që ne duhet të munduhemi shumë. It is for understanding.
Dhe ta kuptojmë domethënë jo vetëm ta lexojmë tekstualisht, po ta kuptojmë domethënë ta nxjerrim thelbin e saj. Okay. The next verse I want to focus on Që is Warqati ma'al raki'in. Patjetër ajo që do të fokusohem është ky ajo që thënë. Warqati. Next slide. And this is a very strange guidance to me. Very strange. Po kjo është një udhëzim shumë i çuditshëm si teon, si masti. So as you all know, it's saying be with those who bow. Po si që dini pra këtu po thotë se përkulen me ata të cilët përkulen. You are a bower, you bow to me, they bow to me, be with them. Po, ti je një përkulse, një që më përkulesh mua, pra Zoti po thotë, edhe ti je që përkulen ndaj me, po ti me ata, pra bashko me ata të cilët më përkulen mua. Remember at that time, okay, there were many religions. Pra kujtohet se në atë kohë ka pas shumë fe, besime. You had many different Roman religions. Po kemi pas besime të ndryshme Roma. You had Greek religions. Besime të greke. You had Judaism, many different type of Jewish sect. Judaizmin. Many sekte të ndryshme të judaizmit. Sekte. Okay. You also had Zoroastrianism. Po gjithashtu Zoroastrianismi. And this is where Maryam was living in this sort of environment. Pra në këtë rast ka jetu për Maria, është and the command is bow with those who bow. Pra komanda urdhë është në nështru me ata të cilët nështruan. Pa më pasysh këtë këto që e cekë merë. It doesn't say bow with the Yahuda. Pra nuk të cekë, nuk po thot specifik përkullën me Jahudi, bashkë me Jahudi dhe meje. Or Quran doesn't say bow with Muslim. Ose Kurani nuk thotë përkullën me musliman. Or bow with mu'min. Ose përkullën me besimtar. Or bow with ahlul iman. Ose përkullën me pasus të imanit, besimit. It says Warqati ma'al raki'in, bow with those who bow. Përkullën me ata që përkullën pra të, ma në general, përshim shumë a shumë. Bow with those who bow regardless of whether they are black or white. Pa ma parasysh që shajnë ata të zi, barë, qërë do besimi, përkullën bashkë me ta, ndaj me. Bow with those who bow who are either slave or non-slave. Pa ma parasysh shajnë ata slava e të zi. Bow with those who bow regardless of whether they are rich or poor. A janë të vafër apo të pasur. Bow with those who bow regardless of their particular religion. Ose pa ma parasysh cilës fej ata I takojnë. If they are bowing, bow with them. That's it. Nëse ata po përkullën ndaj Zotit, pa ma parasysh cilës fej edhe ti përkullën bashkë me ta. So this is, I think, a very fascinating verse. Kjo është një verset shumë fascinues mas me. Okay, the next point, okay, which is number 2 over there. I ka tjetër? Now I know the jury is out on this one. Okay, the jury is out. There's no decision here. We are still debating. Këtu është në lidhje me këto pika që më flas pra nuk ka vendime. But what we can safely assume. Po mund të jemi sigurt dhe të supozojmë. Christianity was formed as a religion. In the 1st century. Po krishterimi është si religion në shekullin e parë. 1st century common era, roughly speaking, in terms of all the texts coming together and all the different theology. Në kuptimin e asaj këtë teksteve që kanë ardhur së bashku dhe gjithë asaj teologjisë që përmban. Approximate. Parafërsisht. So what we can say, we can definitely assume. Pra mund të supozojmë. Is that theology comes after. You know this is a fact. This is a fact, right? Theology always comes after the prophet dies. Pra, teologjia gjithmonë vjen pas se që të vdes profeti ose I dërguari. So in Christianity, in Judaism, in Hinduism, in Buddhism, in Islam, theology came about 100 years, taqriban, approximately. Pra, në gjitha këto fe që I di, pra, teologjia gjithmonë ka ardhur në 100 vjet, faktë 100 vjet pas vdekjes së të dërguarit. So, at the time of Maryam, her theology, her beliefs, her aqaid, okay, her beliefs. Pra në kohën e Maryamës, besimet e saj, they were Jewish. Ishin hebreje. She belonged to the Jewish community. Ajo I takonte për një komunitet hebrej. Her ritual practice. Praktikat rituale, ritet që I ka bërë, was also Jewish. Ishin gjithashtu hebrej.
But now look at this. She is venerated as a big saint in Christianity. Pra shqyrë është, se ajo është çmohet si shumë e vlerëshme në besimin e shenjtë, në besimin e krishterë. But she was not Christian. Edhe pse nuk ishte ajo krishtere. And she's also venerated by Muslims. Gjithashtu edhe nga muslimanët tjerë çmohet shumë. But she is not Muslim. Edhe pse nuk ka qenë musliman. So look at what both these religions are saying. You can venerate somebody is a servant of God. Pra, të dyja fejt po thonë që ti mund ta vlerësosh ta çmosh një person i cili është the servant of God, shërtor i Zotit, servant of God, person of God, po, njeri i Zotit, can be in any religion. Pa parasysh pa mund të jetë në cilën do fejt. And they transcend religion. Dhe ata i tejkalojnë fejt. Okay? Njerëz. So, this is one point that we should definitely ponder on. Kjo është një pikë në cilën ne duhet të meditojmë shumë. What is important, according to Quran, is not your theology. Çfarë është e rëndësishme sipas Kuranit nuk është teologjia juaj. Is not the way that you perform ritual. Nuk është mënyra se si ti i performon ritualet. It is that you are a servant of God. Është se ti je shërtor i Zotit. That's it. Kjo është e tëra. Now, so this is where I think Maryam was. Maryam was Jewish, maybe Christian, okay? We can have debate on this. But ultimately she was servant of God. And this is why Quran venerates her. Makes her best among all women. Kjo është çështja edhe me Maryamën, edhe pse ajo mund të kemi konstatime të ndryshme se ata qenë hebreja apo krishterë, megjithatë ajo çmohet edhe nga muslimanët, nga Islami sepse ka qenë një shërtor i Zotit. And if you look at, for example, this verse, Ya Maryamu iknati li rabbik wasjudi warka'i ma'al raki'in. When you look at this verse, this seems to be the main criteria for somebody who is a servant of God. Somebody who is fully submitted. Okay. To God. Okay? So, somebody who is fully submitted to God, ignorant. Somebody who prostrates. Not literal sajda. Not literal. Yeah. Literal. Doesn't say literal. Not literal. Tekstuale, ose çish vetë ne po me qenë në shtyp. Jo fizikisht, po literale. Shef na shamon në të edhe shef literal. Not literal. This is talking about your mind inside. Pra, kjo është ato që ka kitë në mendje. Pa më parasysh se ti apo përkulesh fizikisht apo jo. Nëse je i përkulur ndaj Zotit shpirtërisht, kjo është kuptimi i saj. Okay? And the last one is that they bow with those who bow. Pra fundit është ajo se ata përkulen me ata të cilët përkulen. A servant of God will bow with anyone. Pra një shërtor i Zotit do të përkulej me secilin. Pa më parasysh se cilët aspekt ata. He will not discriminate. No, say you are Muslim, you are Christian, you are Sunni, you are Shia, you are Buddhist. No. Pra këto diskriminime nuk ekzistojnë te një shërtor i Zotit. This doesn't mean that we exclude the atheists. Kjo nuk do të thotë se ne i përjashtojmë ateistët. The atheists, we have to be compassionate towards them as well. Ne duhet të jemi të kujdesshëm edhe ndaj. Remember, they have worked very hard for them to say Allah does not exist. Okay? For them to say this, they have studied, they have tried. Pra ata janë munduar dhe kanë punuar shumë që ta thonë këtë fjalë. In fact, they are very close. They are very close to Islam in one sense. Ata në një kuptim janë afër shumë Islamit. Because they are actually, what they are arguing with is an idea, concept. Se ata po argumentojnë ose po mënon ta përdorin është ide ose koncepte. In theology we have concept of Allah, concept of God. Pra në teologji ne kemi konceptin e Zotit. They reject this concept. Ata përjashtojnë, refuzojnë këtë koncept. Sometimes I reject concept as well of Allah, this concept. Edhe unë nga njerë i refuzoj, i përjashtoj disa koncepte. Because my Allah for me is like friend sometimes. Sepse për mua Zoti është nga njerë si shok.
So sometimes, you know, they are arguing not with Allah. Actually, they don't like concept of Allah. Pra ata nuk e përqejnë konceptin e Zotit, Allahut. Okay. Me këtë ata argumentojnë. Okay, so this is what the criteria for somebody who is servant of Allah. Pra këto janë kriteret për dikën që është shërbëtor i Zotit. Këto janë kriteret në plan. Now, as you all know, religious teachings, all religious teachings, from the great prophets and masters, it came to unite people, whilst being separate and individual, to show people how to live, and how to know Allah or God. Paradoxically, we find that actually religions form, groups form, and they fight each other. And we have many wars in our history, human history. And majority of them are because of religion. This is why today we have Interfaith. We want to come to a stage where we don't need Interfaith. For Interfaith to be successful, means that we have to come together and we have to be very critical. We have to be very self-critical. We have to, each one of us, admit that within our own particular religion, theology, ritual, something is right, but something is wrong. How have we fought so much? Why have we fought so much? Something has gone wrong. If we have this mindset, I as a Muslim, will never say, after going to Hawza to study, I know now that there are many good things in Islam, in our interpretation of Islam, because what we have today in all religion is interpretation of teachings of the founder, Prophet, for example. So every sect is interpretation. And in interpretation there is always good, but there is also things that are wrong. When we come to Interfaith, I as Muslim have to accept this. If I think that no, my interpretation is the truth, and I come, then we can't have Interfaith. We can't have Interfaith. We have to be open to each other. Okay, so if we accept this, then there will already be oneness. There will be togetherness. This is the basis of oneness. And then automatically we are already engaged in bowing with those who bow. Today what we are doing is we are bowing with each other towards Allah. This is all doing Allah or God's or Jesus's or Christian. So remember, it doesn't matter about how one bows, or when one bows, or where one bows. Just bowing is important. Thank you all very much. And for listening to me, being patient with me. Bless you all.